Ditën e diel pritet takimi i parë i nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian që nga nëntori i vitit 2018. Kryeministri i Kosovës Abdullah Huti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të ulen përballë njëri tjetrit në tryezën e bisedimeve që sipas zyrtarëve evropian do të mundësojë rifillimin e diskutimeve dhe punën për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht detyruese për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve që do të trajtojë të gjitha çështjet e hapura. Takimi të së dielës do t'i paraprin një videokonferencë të premte në organizimin e presidentit francez Emmanuel Macron dhe i kancelares gjermane Angela Merkel, që ishte planifikuar të jetë një takim i nivelit të lartë në Paris. Një ditë më parë, presidenti Macron priti kryeministrin e Kosovës Abdullah Huti. Në një komunikat të zyrës së presidentit francez thua se takimi kishte për qëllim diskutimet për rifillimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, që është thelbësore për qëndrueshmërinë dhe sigurinë në Ballkanin Perëndimor. Të njëjtën, presidenti Macron do të presë dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Planet evropiane për rifillimin e bisedimeve dolën në pa pak ditë pasi që prokuroria e posaçme për Kosovën me sedi në Hagë publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Publikimi i akuzave bëri që të anulohet takimi Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë që pritet të mbahej më 27 qershor me ndërmjetësimin e ambasadorit Richard Grenell. Ky i fundi tha sot se Shtetet Bashkuara asnjëherë nuk kanë besuar në një marrëveshje të shpejtë midis Kosovës dhe Serbisë. Përmes një deklarate të shpërndarë në rrjetin social Twitter, ambasadori Grenell u shprehu mbështetje synimeve evropiane për rifillimin e bisedimeve, ndërsa shfaqi shpresën që çështja e rëndësishme e liberalizimit të vizave për Kosovën të përmbyllet në takimin e 10 korrikut. Ambasadori Grenell, që është i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi, tha se Shtetet e Bashkuara kanë punuar shumë për të vënë theksin tek normalizimi ekonomik midis dy palëve, pasi që sipas tij ky është hapi i parë thelbësor për zgjidhjen e kësaj mosmarrveshje politike afatgjate. Ai shfaqi shpresën se evropianët do të sigurojnë zbatimin e marrëveshjeve për linjat ajrore, hekurudhore dhe rrugore, të cilat u ndërmjetësuan nga zoti Grenell në fillim të këtij viti. Zoti Grenell tha se çështjet e vështira dhe afatgjate politike do të jenë më të lehta për të zgjidhur pasi të jetë shënuar përparim së pari në çështjet ekonomike. Bisedimet ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian që mbetën të pezulluara që nga vjeshta e vitit 2018 filluan në vitin 2011 dhe siguruan një varg marrëveshjes, por nuk përmbushën synimin themelor, normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.